Partia Demokratike ka denoncuar sot përmes sekretares për marrëdhëniet me publikun Grida Duma abuzimin që pritet të ndodhë me prokurimin e shërbimit për sterilizimin e mjediseve dhe pajisjeve spitalore. Bëhet fjalë për një nga tenderat më të rëndësishëm të spitaleve dhe qendrave shëndetësore. Në fakt, një nga tenderat më të rëndësishëm të jetës së njerëzit, ka thënë Duma. Më tej ajo ka theksuar se këto luhatje në transparencë janë pasqyrim i asaj çka qeveria di sa shumë e rrezikshme është të planifikosh një koncesion të dyshimt me shifrën e 96 miliard lekëve. 96 miliard lekë do t'jepen për sterilizimin e veglave kirurgjikale dhe dezinfektimin e sallave. Këto 96 miliard lekë do t'jepen më 30 mars për klientët e preferuar të qeverisë me një procedurë as pak transparente. Aktualisht ky shërbim kryhet në shifra shumë të vogla dhe madje me përgjegjësi më të madhe, ka shtuar Duma, duke sqaruar më tej se 96 miliard lekë janë një shumë që e tejkalon disa herë koston e këtij shërbimi. Sipas specialistëve të fushës, norma e fitimit në këtë rast është të paktën 70%. Pra miku i Edi Ramës që do të fitojë këtë koncesion do majmet me të paktën 67 miliard lekë, ka shtuar sekretarja e marrëdhënieve me publikun në Partinë Demokratike. Mungesa e transparencës është premisa e parë që tregon se 96 miliard lekët janë projektuar tashmë dhe fituesi me siguri është paracaktuar. Por sikur dëmi të ishte vetëm miliardat e lekëve, kjo do të ishte një pjesë e së keqes. Dëmi është edhe më i rëndë, sepse ky koncesion i zëvendëson profesionistët që të paktën sot mbajnë përgjegjësi ligjore me një operator privat, çka krijon më shumë pasiguri shëndetësore. Edi Rama po lëshon një pas një të tilla koncesione, një pas një po ndan të tilla shumë amaramëndse me miqtë e tij. Duma ka deklaruar se Partia Demokratike i kërkon qeverisë të tërhiqet nga ky projekt abuziv dhe korruptiv. Ne i bëjmë dije sot kryeministrit dhe ministrit të shëndetësisë se kur drejtësia të vijë do të mbajnë përgjegjësi për shpërdorimin dhe abuzimin e pafrem me paratë e qytetarëve të vendit, ka thënë në fund të deklaratës së saj sekretarja e marrëdhënieve me publikun në Partinë Demokratike Grida Duma.